إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فلندرويم الله نلر تسوار أي اشتي وتمي إتسلي اشت مريتور për falëndërimet, lavdatat dhe adhurimet tona të cilat atia drejtojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej të ligave të shpirtit ton. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavate dhe selame pa ndërprej i dërgojmë më të dashurit ton, Zotërisë e njerëzimit, vulës së pejgamberis Muhammedit alayhis salam. Nuk ka dyshim të nderuar vëzër se fjala më e vërtet dhe më e qëlluar është fjala e Allahut fuqiplot. Udhëzimi më i drejt është udhëzimi profetik i Muhammedit a.s. Gjërat më të urejtura në fe janë gjërat e shpikura. Çdo gjë e shpikur në fe konsiderohet risi. Gjërat që janë risi në fe, ato të qojnë në humbje, ndërsa përfundimi i humbjes dhe i lajthitjes është zjarri i gjehenemit. Allahu të gjithëve na mbrojë prej zjarrit të gjehenemit. Të nderuar vëllezër, kjo gjymon sot është gjymoja e tretë me radhë në muajin Rejep. Do të flasim për xhenetin, mirë po jo për gjërat të cilat na ndihmojnë dhe na mundsojnë me shkuën xhenet. Unë jam shumë i sigurt se ju shumë herë keni dëgju, edhe keni lexu për gjërat të cilat neve na çojnë dhe na shpijen drejt xheneteve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që ne ti njohim dhe ti dim ato vepra, ato gjërat të cilat neve na çojnë dhe na afrojnë afër mirësive të xheneteve. Allahu na mundsof xhenetin neve, prindërve tanë dhe mbar muslimanëve. Sa rëndësi e madhe është ne ti njohim dhe ti dim gjërat të cilat neve në afrojnë afër gjenneteve, po ashtu ka rëndësi t'i dim pengesat që neve mund të na pengojnë deri të shkuarja në gjennet. Dietarët islam, duke studiuar Kur'anin dhe duke i analizuar mësimet e pejgamberit a.s., kanë nxjerrë një mori të pengesave që njeriun e pengojnë për me shku në gjennet. Ka barikada, ka pengesa serioze që mund të të pengojnë deri tek gjenneti. Dietarët islam i kanë përmbledh 4 pengesa kryesore. Nëse unë me ty sbashku, me lena Allahut arim me i te kalu këto 4 pengesa, me lena Allahut do t'jemi prej gjennetlive dhe do t'i shijojmë kënaqësit dhe mirësit e gjenneteve, insha Allahu Teala. Pengesa e parë, 4 pengesa jonë, që prej neve kërkohet ti te i kalojmë, ti njojmë to pengesa dhe ti te i kalojmë. Pengesa e parë që të pengon ty dhe mu për me shku në gjennet, është shejtani i mallkuar, është iblisi i mallkum, për të cilin Allahu fuqiplot në Kur'anin famlart në ka vetë disu. Allahu Dhul Gjelal pareshtur në bën thirje që ne shejtanin duhet të konsiderojmë si armik të hapur. Nëse ndokush e konsideron shejtanin ndryshe, atëherë shejtani do tjetë aji cili do t'i bëj cytje ati njëriu, dhe kapaciteti
dhe mundësit e shejtanit për me largu njeriu prej gjennetit dhe me qunë gjehnem janë të shumëta. Madje, si kur thot një dietar islam, akademia e shejtanit, akademia e iblisit është akademia më përfide. Nuk mund me akalu kësaj akademie as një e keqe. Për ata Allahu Dhul Gjelal shumë herë në Kur'an në bën thirje, thot, shejtani është armik i hapur i juaj, fattakhidhuhu aduwa, konsiderojeni si të tillë, konsiderojeni armik. Rreth shejtanit mund të flasim shumë dhe ka shumë çka të flitet. Nuk është tani momenti që ne të ndalemi, po në vetëm po e përmendi kalimthi si pengesë. Si mund ta tejkalojmë këtë pengesë me dy gjëra? E para, do të nemi të interesum që mos na bëhet shejtani neve pengesë e me në nëzën pritën mos me në leju më shku në gjennet. Ne mund të te i kalojmë shejtanin me lena Allahot me dy gjera. E para, duke kërku mbrojtjen e Allahot prej shejtanit panda. Për ata, krejt kër kemi qenë në mosh shumë të hersh me fmi, prindri tanë, babgjyshat tonë, gjyshet tona, prej fjalve më të para që na kanë mësu neve, na kanë mësu me thonë, e'udhu billahi minash shejtanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kjo fjalë madhështore. Kur ti thush e'udhu billahi minash shejtanir rajim, ti thush o Zoti im, e kërkoj mbrojtjen tënde prej shejtanit të mallkuar. Para mendon një njeri i cili prej para se me lind dielli e fillon ditën e tij duke kërkuar mbrojtjen e shejtanit të mallkuar dhe e përfundon ditën me këtë logo, ky njeri është njeri i bereqetshëm dhe gjithmonë Allahu do të jetë në mbrojtjen e tij, nga se ai në vazhdimsi e kërkon mbrojtjen e Allahut prej iblisit të mallkum. E dyta, e cila na mundson me të kalu këtë pengesë, nuk duhet më avu veshin shejtanit. Se shejtani puna e tij është ai më na bot sytje. Shejtani të bën vezvese. Shejtani ka bo be. Ka bo be, ka thonë, pasha madhnin tonë dhe ja rabbi. Shejtani, shejtani sa përfit. Pasha madhnin tonë dhe ja rabbi. Do të mundohem të azo pritën robëve tu. Puna shejtanit është me në nëzon neve pritën. Me në deviju dhe me në lajthit. Me në largu pe i rrugës drejt. Me në thy krytë sa të mundet për në gjenem. Por ato, me këto dy gjëra, ne kemi mundësi me lejnë Allahot me te i kalu shejtanin. E para, duke kërku mbrojtjen e Allahut në mënyrë permanente nga Allahu Dhul Gjelal. E dyta, duke mos ia vë veshin shejtanit të mallkuar. Pengesa e dytë, e cila mund të na pengoj drejt udhëtimit ton për në xhennetet e Allahut, është dunjaja. Dunjaja e ne jemi dëbitë e dunjas. Allahu Gjelle Gjelaluhu, momentin e parë kur njeriun e qëtë në këtë dunja, për njeriun fillojnë sprovat dhe problemet. Dunjaja është jeta e sprovave. Si kemi mundësi me të i kalu këtë penges? Këtë penges, dunjan, kemi mundësi me të i kalu me një parim të shëndosh nëse arim vetën me eduku me atë parim. Cilo parimi? Dunjan dhe jetën tonë në këtë botë duhet të konsiderojmë si një rast i mirë që dunjaja tjetë ara e ahiretit. Allahu Akbar. Pejgamberi ynë Muhammedi a.s. kërkon nga ne, në mëson që jetën tonë këtë botë të shfrytëzojmë si një shans e artë që dunjaja neve me në kontribu me qenë ara e akhiretit, e dunja mëzratul e akhira. Pejgamberi a.s. thot, jeta në këtë botë, jeta e dunjas është arë e akhiretit. Ti ato të cilën e mbjell dhe e kultivan, nesër në akhiret kime e gjitë. Pengesa e tretë, e cila mund të na pengoj drejt shkuarjes në xhennet, është nefsi. Shpirti. Shpirti i cili Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin famlar thot, është i prirë për të keqen. An-nafsul ammarati bis-su'i. Në surën Yusuf Allahu Dhul Gjelal thot, zakonisht shpirti është i prirë me anuk ka e keqja
për pas ata të cilët Allahu i përjashton për i kësaj dhe i mëshiron dhe u adhuron dritën e udhëzimit. Shpirti, nefsi nuk knaqet asnjëherë. Nefsi ka shumë dëshira. Nefsi nuk lyp program, për mos me thonë regjim. Nefsi kërkon mu kon i lirë. A e keni pa në Ramazan? E lusë Allah në Dhul Gjelal, mas jemi afër Ramazanit, Allah të në mundëson që t'jemi gjallë dhe shëndosh dhe t'a presi mirë këtë muaj. A e keni pa vlazën në Ramazan? Ato 3-4 dit e parat Ramazanit e kemi një vështirësi deri sa t'adaptohemi me programin e Ramazanit. Pse? Se nefsi është i mësum mu kon i lirë. E Ramazani ta imponon një farloj agende, një farloj programi, programin e ushqimit, programin e fjetjes, programin e namazit, për ato nefsi nuk e ka shumë qef këtë punë. Dhe kur bonën 10 ditë për Ramazanit, janë njës një piesë mu mërzit, u lodhët, zarë, se nefsi lip mu kon i lirë, jo i programum. Për ato, mënyra se si me e te i kalu këtë penges nefsin shpirtin, është që ne do të bëjmë përpjekje që nefsin dhe shpirtin ton të fisnikrojmë. Allahu të baraka wa taala, kur fletë për nefsin dhe për shpirtin në Kur'an, Allahu përmen 3 lojet shpirtit. Apo, shpirti mund të kalej në 3 gjendje. Gjendje e parë është kur shpirti prin dhe anon ka e keqe, Allahu na rujt. Gjendje e dytë është kur shpirti ndihet i gjallë dhe ndërgjegja nuk e lën të qetë, shpirti qortus, nefsul lawama. I lume e njëri i cili kur e bën një punë të keqe, shpirti i ti nuk e lën rahat, e han ndërgjegja. Ky ka punë të mirë. Ai që e ka halin shumë keq, është ai njeri që bën natën dhe ditën punë të këqija, e ndërgjegja nuk e vret. Shpirti i ti nuk e qorton, madje asë në vetë vetën e ti. Mirë po një njeri cili ka bën një të keqe, po shpirti i ti e qërton, vazhdimisht, kjo është në rukë të mirë, është në rukë të mbarë, se këti i vinë vëtën pak edhe këj më u këndelë. Dhe gjendje e tretë e shpirtit që o gjendje me e mirë, është nefsul mutme inë shpirti i qetë. Shpirti që cotë, kur është në lidhje konstante me kryusin. Shpirti që cotë, kur e merë ushqimin adekuat. Para to vlazën, ne arim me te i kalu pengesin e nefsit shpirtit, kur ne bëjmë përpjekje ta fisnikërojmë dhe ta qiltrojmë shpirtin ton maksimalisht. Pengesa e katërt dhe e fundit, e cina mund tjetë penges serioze për ne që të shkojmë në gjennet, është el hawa epshi. Epshi. Epshi njëriut, njëriun e zbret edhe në gradën edhe në shkallën më të ullët, pardon nga ju se sa shtaza. Kurani famlart tregon se disa njerëz që e marrin epshin për Zot dhe i robrohen epshit, ata arrin nivele edhe më të ulta se sa sjellja e shtazve. A e pat para dy dite çka boni ajo vajza 22 vjeçare në Kin, si e ka hodh në kanalizim foshnjën e vet. Edhe kafsha nuk e bën këtë punë, bre. Ka kafsh, edhe kur i ngordh fëmia, rinë para fëmis dhe vetë i ngordhëm, e nuk e lënë fëmin. Ajo njeri edhe e gjunë fëmin e vetë në kanalizim. Ose si kur në haracin, rast halama i të mërushem, fëmija i posa lindur, e kanë hudhë në për livadet haracinës, e ja kanë këput guhen mës me qajtë. Allah në arrujtë, ja Rabbi. Kush për e bëm këtë punë? Njeri. Allah, Allah, njeri. Po kë njeri i cili është Rabbi i epshit. Për ato, shërimi dhe te i kalimi i kësaj pengese, mos me indigu epshin, është qka të thot epshi ti dushme vepru të kondërten. Ilaci më adekuat i epshit është epshi qka kërkon ti e bënd të kondërten. Allahu na mundësof që ti te i kalojmë këto 4 pengesa, edhe njeri po i përsëriti, 4 pengesa serioze që mund tjenë, barikada serioze për ne, në rukëtimin tonë drejt gjenetëme, pengesa e parë shejtani mallkuar. E te i kalojmë këtë duke kërku mbrojtjen e Allahut prej ti dhe duke mos ja vë veshin ati. Pengesa dytë të dunjaja, te i kalohet kur ne e kuptojmë dunjan si rast i mirë të punojmë për ahiretin. Pengesa tretë është shpirti i cili din të trishtohet, i cili din të trazohet, dhe që ti shpëtojmë kësaj
punojmë dhe angazhohemi që ta fisnikrojmë shpirtin. Pengesa e katërt është epshi që të mos viktimizohemi nga dëshirat dhe pasionet e pafumta të epshit. Ne gjithmonë veprojmë të kundërtën çfarë kërkon epshi. Allahu na ndihmoft, na mundsoft dhe na lehtësoft rrugën tonë drejt xheneteve. Neve prindërve tanë dhe mbarë muslimanëve kërkoni falje prej Allahut për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. Aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Para se të lutemi dhe të përfundojmë hutben e kësaj dite madhështore, në ka arë një shkres prej kryesis bashkësis islame, kryimami Kosovës, Efendi Bajgora, ka kërku nga gjithë imamet të Kosovës, në të katër anët të Kosovës, sot një pjesë e hutbes, apo dhe tër hutbja të kushtohet luftës kundër duhanit. Sot në kalendarin dhe agendën botërore është dita kundër duhanit. Fat mirësisht e falendrojmë Allahun që qeveria jon ka marrë një ligj dhe ka bo konsumimin e duhanit të ndalum 100% në përvende publike. Dhe është zoti që ky ligj tjetë i respektushëm prej gjithë neve, nga se edhe nga normat fetare duhani është prej gjinave të mëdha. Me pi duhanin është haram. Me i hargju parët për duhanin është haram. Allahun Kur'an thët, ja juhe lëdhina amenu, la telku bi ejdikum ila tehluka. O ju besimtar, mos shkoni me dur të ju janë shkatrim. Njëriu i cili hargjën pare për duhanin dhe konsumon duhanin, aj e shkatron vetë vetën e ti me dur të tija. E kemi pas një hoqë të madhë, Allahu e mëshiroft, e shpërbleft me gjennet atë dhe gjithë hoxhallar tjerë, Mulla Ragipin, i cilin vitet e 90-ta në qytetin ton e pat fillu luftën kundër duhonit. Mas parti e pat nis luftën me hoxhallart, se kish hala hoxhallar që e pishin duhonin. Elhamdulillah, në qytetin ton, në bashkësinë islamet, qytetit 5, nuk e kemi as një hoxh që e pin duhonin, elhamdulillah. Se kish me qenë marja Zotit, me pi hoxha duhonin, me bo këtë haram, e mu bo irnek i keq për popullin në prezencë dhe në mas. Mulla Ragipi ka hasë në rezistencë të madhe. Në njëre prej hoxalarve ka hasë në pengesa. Ndoshta a i ndë njëre ka qenë i vrajsht me metodat e ti, po ka qenë i sinqert. Shqoni sa vizionar, vitet e 90-ta ka kërku dhe falë kontributit ti. Njëti ti sinqert sot në përtpame, në përdek, në qytet 5, në soba ty ku pritet, ku pritën musafirët nuk ka duhon, nuk qitet duhoni, elhamdulillah. Dhe është zoti kjo praktikë e mirë, mu bartë edhe në fshatra. Ne, nëse zdojmë me e bo këtë punë për Allahun, nëse zdojmë me e bo këtë punë për shnetën tonë, për fëmijët tonë, çare nuk kemi pa e bo për Evropën, se Evropa lyp ligjet tila. Para tri javë isha në Angli, e pata udhëtimin tranzit ka Vjena, në aeroportin e Vjenës, e këshin bo me gjoma një dhomë, 5 me 5, aty rishin duhon gjitë, se zguzoj ke kush në raport me pi, kush do në me pi duhon, hinë në të farë kafazin aty me gjoma, njoni e qeli derën, Allah qëfar ere vike, Allah qëfar ere vike, për ato vlazën, po juftoj të gjithë juve, zbashku me ne o gjallartë, ti bohemi krak të ligjit qeveris, së është i mirë për fmit ton, është i mirë për shnetën ton, më lejoni t'ju përmendë edhe një ligj që e ka bo shteti Turqis, e që ja kemi lakmi, dhe është zoti ky ligj të botë dhe tek ne. Shteti Turqis e ka ndryshu kushtetutën. E ka ndryshu kushtetutën në lidhe me këtë ligj dhe ka pru një ligj. Në orën 22 në mbramje, kur bëhet ora 10 në mbramje, e deri në 6 ora në mëngjes, në krejt territorin e Turqis është ndaluar me ligj me ushit alkoholi. Prej orës 10 në mbramje, e deri në 6 saba, është ndaluar me ligj. $210 denimi i parë nëse dikush shet alkohol. U qunë ata kopilat e kemalat a turkit, ata dinsëzat e pafet gjahapes, e i thanë, qka je ka bënë mërë ti, po dënë më nafë këthyjnë e dhe apet në shëriat Erdoganit. A i tha, unë nuk e du popullin tim më konë popull pianet, popull stervin, qashtu jonë pianetat, singorësinat, po ne e dojmë një popull me energji, me elan, të shëndosh fizikisht, vëllaj, kër isha në Angli, po më tragon një gjemat, tha,
Shkova një natë, natën tha e kisha djalin smut, u ndala një pumpë me marë benzin edhe me marë një ujë. Ishtë tha 12 natës. Tha një somalez, musliman, lypë keme ble një birë. Tha ajë pronari i tha, ama letër njëftimin, se në Angli ligji është, ajë që i ka ama pak se 25 vjetë nuk mundet me blera ki. Në shumë vendet Evropës sot 18 vjetë, Anglesë të kanë pasë, po i bën zarar alkoholi popullit të letrive, e kanë rritë dozën 25 vjetë. Tha ajë somalezi, thë ke joni i kom ma shumë se 25 vjetë, e se kishë letër njëftimin. Tha i thë ke ama se i kom 30 vjetë. Tha unë e qilova aty, i thash ati zotit dyqanit, nëse ja jep birën t'i këtina, pa ta të regu letër njoftimin, unë kom e thirë policin. Tha nuk guzofti me jep, se 500 funta dënimi. Demek, ne kemi nevoj të bëmi një popull dhe një shoqëri që respektojmë ligjin. Duhet ligje, duhet kemi dënime, po jemi fukara, kemi probleme ekonomike, dënimet për pun të këshia le të bëhen edhe 300 euro. Ai që e pinë, alkoholin edhe i granë veturës me alkohol, le tjetë dënimi 500 euro. Më tregoj djeni mik, tha, restoranin Rings shumë i njërë në Prishtin e kanë dënu 2-4.000 euro pse po përdoret duhoni. Duhet me i dënu, punë të këshia duhet me hek, zdon me qef, nuk don me bindje, vjen sultani me ligjë e hek. Nëse dojmë me rujt vendin ton edhe rinin ton, Allahu na ndihmoft insha Allahu Taala, Allahu ndihmoft muslimant në të katër anët e botës, e drejtoft popullin ton rrugë të mirë, rrugë të mbar, cmurit ton që i kemi Allahu i sheroft, inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid, inna Allahu ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون